komentin tuaj se cila është, pra cilat janë vendet më interesante për të zhvilluar, për të kaluar pushimet për ju. Po flasim për investimin në turizëm në farë mënyrë dhe për harakordimin midis shërbimeve që ofrojnë dhe bukurisë që paraqesin këto vende. Zotë Buxhuku, si lindi ideja për të ndërtuar Folimarinën, që është kthyer në një lloj po e quaj destinacioni sidomos rinor dhe mjaft interesant në jug? Ideja lindi thjesht, do ne merremi me këtë punë me... Dhe përse një jalë? Në jalë. Jalë është destinacion si shumë pak i frekuentuar nga njerëzit. Paktën tek ne kemi kështë një gjashtë. Kishte një devijancë nga rruga nacionale më të gjatë se sa destinacionet e tjera. Po. Dhe rruga si ishte e bërë në atë kohë. Po. Po. Ky është viti 6 ky domethënë dhe domethënë kemi 6 vjet. Para 6 vjetësh aty s'ka qenë asgjë. Në jalë ka pas një frekuentim të pak njerëzve, të një lloj turizmi shumë i thjeshtë. Ne pretenduam aty ta bëjmë gjithë të biznes. Këtë biznes ne kemi bërë e bëjmë në Tiranë. Domethënë kemi klube lokale, bare. Si prioritet kryesor është argëtimi? Atëherë ka nisë nga argëtimi, po. Sigurisht nga argëtimi ka nisë. Dhe më vonë nga nevoja që njerëzit donin dhoma, trinin, të akomodoshin, doli nevoja për hotelerin. Sepse kjo zonë ka qenë një zonë që zakonisht shkonin admirusit e mëdhejt plazhit, po. Që rrinin gjithë ditën det me një palë rroba banje dhe një bluzë. Ndërkohë tani shoh njerëz që rrinin gjithë ditën diell por nuk futen asnjëherë në det. Futen edhe futen nga darka, kanë ndërtuar gjithë natën, e si? Deti është një nga gjërat më të bukura të Jalës, kështu që normalisht shumë njerëz vinë prej detit aty. Të gjithë jugut. Dhe sa keni 100 dhoma për momentin? Janë 100 dhoma. 100 dhoma, po. Që janë gjithmonë të bukura? Janë të bukura gjithkohë. Çfarë lloj turistësh vinë? Vetë të rinjve që dihet nga Shqipëria, se të rinjën kryesisht, po, shqiptar janë kryesisht. Kryesisht shqiptar. Po. Ka nga Kosova goxha. Po është për të përmendur diçka, domethënë. Po të huaj, të huaj pak. Pak. Po është për të përmendur diçka tjetër, që ne kemi shumë kërkesë nga agjencitë e huaja, po, për të bukuar dhoma. Dhe i kemi lënë për të huaj gjithmonë. Për të huaj. Po. Agjencitë huaja, po, nga Gjermania, nga Çekia, nga Austria. Dhe i kemi lënë në pritje si thosh ose të bllokuar sepse nuk jemi gati akoma për të thënë drejtën. Nuk jemi gati. Atëherë nuk jemi gati, do nuk duam që të prezantohemi me mungesat e ujit, me mungesat e dritave, me mungesa të ndryshme furnizimesh, furnitorësh, sepse akoma aty është një ato akoma aty nuk është standardizuar komplet gjithë struktura e Jalës apo e Jugut themi. Dhe për momentin po presim të pak që të strukturohemi tamam siç duhet dhe do fillojmë patjetër. E kemi sigurt që edhe tuaj që goxha do fillojnë me tuaj. Po tuaj që vin deri tani janë trasishëm, janë trasishëm. Janë trasishëm. Nga këto Sarandës që po, që jetojnë atje që ose njohës me shqiptar që njohës me shqiptar, me kështu me telefonata, me misi vin. Çfarë vlerësohet më shumë? Jeta e natës, si do thotë argëtimi, tërheqja është nga jeta që bëhet aty, jeta e natës. Kjo është tërheqja fillestare. Pastaj ngjelin të kënaqur e sigurt edhe nga akomodimi, nga dhomat shumë të kanë goxha standard me thënë drejtën. Disa këtu sidomos dhomat e fundit që kemi bërë, se kanë dy palë. Nuk është këto janë si dëndur, nuk është pak si e ngjeshur. Pak stili ishujve grek që hotelet ngrihen diku. Po, pak a shumë. Faktikisht edhe studio arkitekturës janë grek që kanë punuar, kështu që ndoshta janë referuar pak edhe stilit vet. Por që e rëndësishme është që njerëzit kënaqen, karktohen edhe në fund fare dalin edhe vinë tjetër rezervojnë për stri, bukohen për stri gjithë dhomat. Tare, kanë ndryshuar shumë jala.